Në 14 maratona. Po, edhe ishte biti... Në podium një njëngjitur për thujse në gjithdo maraton. Me vërtet po, po normalisht ajo u konë edhe falë për gatitjes time që e kom pas fizike, se kur gjo nuk të ndodhë rastisht, dohemi me kurimi. Absolutisht, duhet një përgatitje, sidomos pas një dëmtimi, fuqia mendore është shumë herë më e vështirë për të arritur se sa fuqia fizike, se ajo do vi me kalimin e kohës. Ama gjesh forcën që të rikthesh edhe njërë sportit profesionist, ajo është më e vështira. Ajo është më e vështira. Se ti do t'a kesh pastaj psikologjike, dëmtime do t'a kesh në kokë, nuk do t'a kesh më në gjuhë. Apo ndodh sot, apo ndodh nesër. Po gjithmonë. I sheta një halët e sportistëve nga afër se si kuptohen. Jo, sepse Kristi sot ka një ndeshje shumë të rëndësishme në Dark. Ne kemi finalen sot. Ka qenë një mëngjes që më thotë Alora, mos më ngacmo se sot jam pak kështu. Jam i përqendruar, jam i përqendruar. Ndeshja është voleboll, jo, më thotë jam i tensionuar pak, shumë sukses. Faleminderit, faleminderit, faleminderit. Ju kuptojmë shumë mirë datë ankthin e para ndeshjes, e para. Po normal janë ato emocionet, janë emocionet pa përshkrueshme, me ju thon drejtën që askush edhe për kur gjo në botë nuk i kisha ndru ato emocione. Janë emocione edhe dhimshme me një anë, edhe të mira, janë të papërshkrueshme. Vetëm një sportist gjithmonë e cejke, vetëm një sportist. Si do kishte qenë jeta jote pas sportin, për shembull? Çfarë do ishe bërti? Më besoni që e kam tash një klient, në që një jetën time është klienti më i vogël në moshë, e kam është një 11 vjeqar, edhe ai më ban, shpesh herë më ban këtë pyetjen, Nal, po qa i shekonte si kur mos kishe mirë me sport, unë e kom vrapu, unë e kom ushtru, nuk ndëgjoj të bërë ndonjë gjatë tjetër. Me ju thonë drejte, nëse nuk isha marrë me sport, vetën time kisha pa në aktrim diçka, besoj shumë. Seriozisht? Po. Bukur. Në fakt e një portret shumë interesant. Në aktrim diçka tjetër. Shumë regjizor, me siguri po. Nuk më shkon mendja në diçka tjetër. Se ke provuar ndonjëherë? E ke tentuar këtë gjë? Jo, nuk e kam provuar. Po kuj ka dalë koha në Nailes për të aktuar Olona i thonë. Po më thon drejtën koha, besoni që koha jo, koha sidomos koha e atletëve edhe e njerëzve siç jam unë është na kena shumë kohën e ngarkune, me të vërtet. Unë një kafe kur dal me pi, do me thonë, unë adin që shë shijaj, si kur me dal një herën mujt me pi një kafe, se nuk e kena mundësi, se stërvitja, brapime. Po do regjim, ushimi, duhet pushosh, e gjitha me ratë, në lesra. Ta kujtojmë atere... Po, ta kujtojmë dhe do shkoj në shumë qytete, se përmëndën vetëm Tiranën, po do lëvizësh në të gjithë Shqipërinë, do vraposh në gjitha qytetet e Shqipërisë, gati, gati. Projekt do të filloj me datën 6 maj, ku njësja ka më bërë prej Shkodrës, janë gjithsej 19 qytete, ku për gjithdo dit vrapime maksimal ka më kanë 22 km, edhe pritet me fillu për gjithdo dit në ora 6:30 në mëngjes, ku pritet me përfundu maksimume për 1:25, varet prej terenit si do tjetë, edhe one me këtë nism që do t'a baj e ka me qëllim me i informu njerëzit që aktivitetet fizike përvec se në ndimojnë në dukjen fizike, në ndimojnë edhe shumë në mirëqenjen tonë emocionale.